Fundi i viteve 30 ishte si një prall në shtëpin e Ramazan Velit në Durrës. Djaloshi i pashëm që kishte studiuar ekonomi në Universitetin e Liegjit në Belgjik dhe kishte ngritur në majat më të larta suksesi në firmën tregtare Vllazën Veli, e themeluar nga jati Ali Veli, tashmë po shijonte veç suksesit profesional edhe ditët më të bukura e të lumtura me bashkëshorten e tij Dil Firoz dhe fëmijët që kishin nisur të vinin njëri pas tjetrit në familjen e tyre. Çifti kishin jetuar vitet paharrueshme që prej fiesës së tyre. Udhëtimet në qytetet më të bukura të Europës, jeta mundane, muaji i mjaltit dhe ditët e paharruara në hotelet rrezëllitëse si Ritz në Londër e Paris apo Quirinale në Rom. Vera e paharrueshme në vilën e plazhit në Durrës, koncertet, filmat, librat e pafund që lexonin mbrëmjet me shoqërinë e tyre në Durrës, por gjithçka do të kalonte si skenat e një filmi të bukur që as të lëko as të reflektosh. Çfarë vjen pas lumturisë? A do të jetë gjithmonë kaq bukur? Dil Firoz, një nga vajzat më të bukura në Tiranën dhe Durrësin e atyre viteve, nuk e dinte se çfarë e priste disa vite më vonë. Nga kjo tablo e bukur e plot shkëlqime jetës së tyre në vitet 30 dhe deri në mesin e viteve 40, do të mbetej fare pak. Vetëm kujtimet dhe vlerat e përftuara nga ajo jetë kultivuar, vlera që do i vyenin shumë gjatë ditëve të vështira që i prisnin, atë vetë, bashkëshortin Ramazanin, fëmijët dhe gjithë të afërmit e tyre. Ishte fillimi i viteve 900 kur Ali Veli, baba i Ramazanit, pavarësisht tablosë paqëndrueshme në jetën e Shqipërisë së para pavarësisë, mendoi t'i formojë me dije të plota që ofronin sistemet shkollore në perëndim djalin e tij të vetëm Ramazanin dhe djalin e vëllait që i kishte vdekur Hysenin. Dy djemt shkollohen me arsimin bazë fillimisht në Itali e më pas vijojnë studimet e larta për ekonomi, Ramazani në Universitetin e Liegjit në Belgjik dhe Hyseni në Vjenë. Kthimin atdhe i dy djemve të diplomuar në perëndim ishte një shenjë mirë në zhvillimin e sipërmarrjes tregtare që kishte nisur prej vitesh Ali Veli. Angazhimi i tyre dhe njohuritë e përftuara në universitetet më të mira të Europës do e çonin në maj suksesin e tyre tregtar. Familja Veli me banim në Durrës nga viti 1925 nisi të kishte marrëdhënie suksesshme tregtare me vende si Italia, Malta, Turqia, Egjipti e tjerë. Dhe kulmin e suksesit e arritën në vitin 1933 pasi blenë në Itali anijen veliere 250 tonëshe të cilën e quajtën Vllaznit Veli, me të cilën do të lundronin gjithë mesdhehun. Luli Veli, njëra prej vajzave të Ramazanit, thotë se në kujtimet e babait dhe nënës së saj, vitet 30 ishin ato më të ndritshmet e më të suksesshmet në jetën profesionale dhe atë personale. Në këtë foto, duket qartë lumturia në sytë e Dil Firoz Jellës. Ishte një vajzë e re, e bukur, e rritur me spekulesh. Ishte vajza e vetë me Ramazan Jellës. Ishte rritur me dashuri e përgdheli mes librave dhe kulturës përëndimore. Ajo ishte 18 vjetë kur u fejua me Ramazan Velin, i cili ishte 17 vjetë më i madhë nga ajo. Por kjo diferencë, as që ndihej në marrëdhënien e tyre, që do të forcohej nga viti në vit. Dil Firoz kreu kolegjin e mesëm Amerikan nëna mbretëresh në Kamës, që ishte një risi e jashtëzakonshme në Shqipërinë e viteve 30, sepse ishte njëjt me kolegjet në përëndim, me mens, konvikt dhe profesor të huaj. Në këtë foto montazh, ku janë vendosur fotot e gjithë maturanteve të para të kësaj shkolle, pikas edhe portreti i Dil Firoz, një vajzë që ishte edukuar me vlerat më të larta morale, por edhe praktike për t'i bërë ballë jetës që e priste. Martesa e Dil Firoz me Ramazan Velin na dëshmohet me këtë foto të bukur që na e vënë në dispozicion vajza e tyre Luli. Ajo tregon se vendi ku po zhvillojmë intervistën është pikërisht një pronë që baba i saj e kishte blerë në atë periudhë. Prej atëherë dhe për shumë dekada me radhë, aty do të pikaste vila e tyre verore, ku prindrit e saj kalonin gjithë muajt e nxehtë
dhe kishin krijuar nga viti në vit kujtime të bukura e të pashlyeshme. Vite më vonë, kur jeta e tyre do të kthehej përmbys gjatë periudhës së diktaturës, ajo vile bukur pranë së cilës do të ngrihej Hotel Adriatiku, nuk do të rrezatonte më elegancën e rezidencës së dikurshme verore të familjes Veli, por do të shpërndante hije në rënd të postës së policisë, nga ku përgjuheshin turistët e huaj që qëndronin në Hotel Adriatik. Sepse shenjat e para të dallgës së kuqe, siç e quan Luli persekutimin komunist, kishin nisur që në muajt e parë të instalimit të regjimit, në familjen e Ramazan Velit, kjo dallgë shënoi katastrofën e parë me varjen e litar të Shefqet Bejës, burrit të motrës së Ramazanit. Nuk do të vononte dhe në familjen e tyre do t'ja behnin të tjera ngjarje të rënda. Unë kam lindë në vitin 42, në vitin 47, kur filloi të poshta e familjes time, unë isha 5 vjeç. Mamaja ime 27-28, 5-6 vjeç, mamaja ime mbeti pa burr, pa babë, se burri vinin burg, pa baju vra, pa gjyshin që i kishtë shtyllë, pa gjajajn, mbeti e vetme, me 5 fmi, edhe me nënën e saj. Pa shpi, pa lug, pa piru, po nuk po flasim, pa vathë, pa unazës, ato jashkullën. Ne na morën gjithçka nga shtëpia dhe na nxorën nga shtëpia pa asgjë. Arrestimi, vuajtja e dënimit dhe më pas lirimi i Ramazan Velit lidhet drejt për drejt me ndërtimin dhe më pas me mbylljen e kampit famkeq të Bedenit, 1948-1950. Ramazan Veli u arrestua me motivacionin politik thjesht sepse përfaqësonte elitën qytetare të paraluftës. Elit e cila duhet zhdukur si pas ideve komuniste. Arrestimi është kryer gjatë kohës kur në kryet Ministrisë Brendshme ishte Koçi Xhoxhe. Ishte arrestuar bashkë me shumë qytetarë të tjerë, pjesa më e madhe, klerik katolik dhe u dërguan në kampin e Bedenit. Në familje kishte rënë një hije e rëndë dhe e frikshme. Në qytet kudo dëgjoheshin fjalë se arrestimi i tij dhe i pjesës tjetër të njerëzve që u dërguan në kampin e Bedenit do të përfundonin pas mbarimit të punimeve me dënime me vdekje. Ky lajm për familjen e tij që një tronditje fort psikologjike. Në tregimin e saj Lutja, botuar në librin Gjurmë, Luli e shpreh gjithë dramën e kësaj kohe të familjes së saj në një pasazh që i kushton gjyshes së saj nga babai, gjyzries. Flitej se gjyshja ime ishte e sëmurë dhe nuk pranonte ushqimin. Kjo vinte shumë e çuditshme për një fëmijë të uritur siç isha unë. Aso kohe, shpesh kam menduar se sa mirë do të ishte të mos dojë njeriu të haj. Gjyshja ime po paguante fajin e madh që kishte bërë, të pafalshëm për atë kohë. Kishte lindur dhe jetuar e pasur. Si e nxorën nga shtëpia e madhe ku banonte, veç me rrobat që kishte veshur, e përplasën në një dhomë të rënuar bosh. Në shtëpinë e saj vendosën një familje ushtaraku me shumë fëmijë ardhur nga jugu. Ata do të flinin në shtratin e saj, do të vishnin rrobat e saj, do të ndynin çdo gjë që ajo kishte më aq merak, dhe fëmijët me siguri do i kupusnin zambakët. Nuk arrinte ta kuptonte. Kishte ditë që burrin dhe djalin e vetëm si shihte, dhe ata ja kishin marrë si shtëpinë, si rrobat, si mendjen. Të afërmit, edhe ata që më aq zelli kishin shërbyer e legatuar, që në shtukur. Luli tregon se fillimisht u strehuan tek gjyshja Gjylafer, nëna e mamas, e cila pas vrasjes në hetuesitë të shoqit, Ramazaniella, do të vuante po ashtu varfërinë dhe ishte detyruar të jetonin në bodrumin e shtëpisë së tyre, pasi shtëpinë ja kishin rrëmbyer komunistët. Në atë bodrum do të zhvendose edhe vajza e saj Dilfiroz, me fëmijët pas arrestimit të shoqit Ramazan Veli dhe të vjehrit Ali Veli. U strehum ke gjyshja, jela, për arsye se gjyshi jela kishe ra pa dal në gjyq dhe quhe i dënum, i pa dënum, ju e di që i pa dënum, edhe nese, shku mu u strehum ke gjyshja, shku tuf kalamaj, morëm dhe një halë që kishi me vete nese.
Luli kujton se kjo ishte trauma e parë e madhe e jetës së saj. Ajo jetë që kishte pasur deri më atëherë do të zhdukej përgjithmonë. Nga një krevat i bukur me batanie roz, me një kukull që flete me mu dhe me një këmish nate gjithë të ntella. Ngrihem nga aty në moshën 6 vjeçë edhe futem në një haur ku kishte marimanga, kishte buburreca dhe unë nuk kuptojshë që ndodhë. Dhe me keqja se mama ime e pamundur të mbaj këto fmi, ishim 5 fmi, në shpërndau. Unë nuk isha mlef, unë zdisha për këtë kem mlef. Unë thjesht përjetoj një ndryshim katastrofik të me thënë, pa mam, pa bab, pa motër, pa gjyshe që më përkëdhelshin. Shkoj në njërës të huj, unë nuk i njifsha, të ishin kushurit tonë, po nuk i njifsha, nga qytetin, fshat, me njërës të huj, dhe rria atje. Dhe kujtoj që isha e mbytur nga pset. Fëmia ka vetëm pse. Fëmin dhe po ta rafësh, nuk thot që më vrau, po thot pse, pse më rafi. Dhe këto pset e mia më munduan gjatë. Që ndodhë me mu edhe justifikume. Luli do të kalon të këtu kohët më të vështira të jetës. Do të përballonte vetë shmirimit me të cilin po përballej për herë të parë në jetë, edhe me mallin për familjen. Në tregimet e librit të saj Gjurmë gjejmë disa pasazhe nga kjo periudhë e jetës që lidhen sërish me gjyshen e saj nga babai, Gjyzria. Si në përtym dëgjoj se do të vijë gjyshja. Kur erdhi dhe u përkulte më përqafoj, ndjeva një aromë të mirë e më kujtua shtëpia ime në Durrës. Ja hodha duart në qafë dhe doja të rria gjatë ashtu mbështjell me herë shtëpie. Pas kësaj vizite, Luli kujton një udhëtim me gjyshen e saj nga fshati Likmetaj, ku ajo po jetonte disa kohë te kushërinjtë e tyre, deri në Lalës, ku kishte qëndruar me gjyshen e saj për pak ditë. Qëndruam 3 a 4 ditë në atë shtëpi. Çdo natë, më merrte gjumi në atë dritare duke parë e duke pritur dritat. Kur gjyshja u nis, pata shpresë se do të më merrte me vete, ndërsa më përqafoi, guxova ta shoh në sy. I kishte të përlotur. Më mbajti më gjatë në krahët e saj, sikur mi preku me buzë flokët e ralla dhe në ato çaste nuk më ngjau më gur. U largua bashkë me erën e mirë. Nuk e pash më. Vdiq shpejt pas atij përqafimi, por ato sytë e saj të përlotur i shoh akoma. Mama ime ka qenë heroin. Jo për... Nuk kam tendencë të lavdroj. Dhe nuk më pëlqen të lavdroj. Sepse unë flasë akoma për personat njohur. Unë nuk po flasë për para historinë. Që mund të them qardu dhe shu. Këto që them janë fakti historike. Sepse ka akoma dëshmitar, okular, për këto që unë them. Dhe ka akoma gjallë njerës që kanë njoftë mamën time. Mama ime ka qenë vajza më e bukur e Durrësit. Mama ime ka qenë, mund të them që vajza më e zgjuar, jo më e zgjuar, më e bukur e them pa frikë se e thonë gjithë, më e zgjuar nuk mund të them se ka pas vajza zgjuar, por në të paktat vajza që ka bë shkollë amerikane, ka bë shkollën e Dakos. Dhe me thënë, mama ime është e datë lindjes 1918, ka marru shkollën e Dakos kur i ka radhë, do të thënë nga 37, është në maturantët e para, me vje keqi nuk kam një foto, maturantët e para është në kryt fotos, mama ime pliste anglisht, sepse atje në shkollë amerikane bëshin gjuhë angleze gjithë mësimet, pliste italisht, pliste frëngjisht. Mama ime, pati traumën time, po më të vështirë, do të thënë që unë shkova, jo a thash, kam shkruajtur dhe këtu ke libri, nga një banjo me vask edhe me topa bëj qelli që të lahesh edhe një peshqir me lule që më fshinin dhe pudër talk, unë shkova dhe ne laheshim në pru, në balt, në laheshim me bot, kalamajtu laheshim me një lloj dheu që quhet bot, me balt, që unë u traumatizova. Kurse më ime,
nga një vajzë e përkëdhelur, një vajzë e bukur, një vajzë e kulturuar, që rritë gjithë ditën duke lexuar libra, një vajzë që kishte bërë muajin e mjaltit në Paris, që i kalote pushimet në Cortina d'Ampezzo, që i kalote pushimet në Rom, që gjithë valigjet tona ishin me vulat e hoteleve Ritz të Anglisë, Kurinale të Italisë. Më thanë, nga jo, në ndodhet me babat brar, e ka odhuru babajnë e vetë, me burë në burg, me kunat në burg, pa shpi, pa buk, me 5 fëmijë, në moshën 38 vjeçë, sa do këtë jenë mama aqë. E bukur akoma, edhe u ndodhë dhe me thënë në një traumë të jashtëzakonshme. Me gjitha të, si që thotë Luli, Dilfiroz do t'i dëshmonte jetës se ishte e fort, se dinte t'i përbalonte si duhej dalë këtë jetës dhe se çdo vështërsie i gjente një zgjidhje për t'a tejkaluar. Në vitin 1928, në vargun e gjatë të kampeve të punës të detyruar për të Burgosurit, ishte hapur edhe kampi i Bedenit, një zonë e vështirë kënetore që duhej kthyer në tokë buke. Ad Zef Plumi, një prej të Burgosurve të këtij kampi, na ka lënë këto rreshta për shkrim për këtë vend vuajtje. Puna e parë ishte për të zhduk një kodrin të vogël në breg të shkumbinit, e cila pengonte rrjedhjen e ujnave të ulësinës dhe u gërmohej me kazma dhe lopata. Transportohej me karroca druni dore. Karrocat ishin punue si ato ma primitive të historisë njerëzimit, me rrot drunit, dhe peshonte ma shumë karroca se sa dheu që hidhej mrend. Policët aty me shkop, sa herë që pengohej trafiku, sillshin mbi shpina njerëzish të kthym në kafsh pune. Në atë kamp të tmerrshëm ishte burgosur edhe babai i Lulit, Ramazani, ndërsa voglushja jetonte një jetë të vështirë e me një mall të pandar për familjen e saj, nëna Dilfiroz duhet i bënte ball jetës, të rriste fëmijët e t'i bëj krah dhe mbështetje bashkëshortit në burg. Babai im ka qenë në burgun famë keq të Bedenit, atje ku i kishin dënu këto me etje, e kam në njëja tregimet e mija, dhe kur ka dalë babai nga burgu, mamaja nuk e ka njohur. Ka shku ta presi, dhe me dhe një ka dalë se babai im hynë në burg, e babën e shumë i pashëm. Baba hynë në burg, një ideal i pashëm, simpatik, i veshur në bukur, me flok me brilantin, me këmisha se tapura, edhe kur doli nga burgu, pastaj ishte pavëmb, në flok të nga ngjyra beka, e zezishin për të djegura si nga nërishku, edhe mamaja nuk e njohu. Puna e rëndë, ushqimi dhe kushtet e këqija, uria, etja dhe terrori vazhdueshëm do të vepronin në fizikun e të dënuarve duke u arrëgjuar trupat dhe plakur fytyrat në pak muaj, siç do të kishin bërë 10 vite të vështira dhe shpirti ndoshta ca më keq. Në familjen e Ramazan Velit, është treguar dhe ka mbetur në kujtes rrëfimi i Dilfiroz për herën e vetme kur u lejua të takoj bashkëshortin e saj në kampin e Bedenit. Poprisja prapahekurave të kampit me disa ushqime në duar të takoja Ramazanin dhe nuk po arrija të dalloja sepse të burgosurit ishin shumë dhe të veshur njësoj. Një i burgosur mu afrua dhe me përshëndeti dhe me njëherë i thashtë të më ndimonte nëse e njihte Ramazan Velin, se ku mund t'a gjeja, por i burgosur i heshti dhe nuk mu përgjigj. Mendova për një qast, se mos e kishin eliminuar dhe e pyeta me ngulm. Më zval kishtë ndodhur ajo gjë, i burgosuri më pa në sy dhe më tha, Foze, nuk po më nje, ishte Ramazani. Ai takim ishte një tronditje fort për gruan e re. Bashkëshorti i saj, në më pak se një vit, ishte plakur si të kishin kaluar 10 apo 15 vite. Si do të shkonte fati i tyre? A do të dilte ai i gjallë nga i kamp? A kishte më shpresë për ta? Ku ishin ditët e tyre të bukura, të ku dhëtonin e për Evropë pushimet buzdetit? Kohët e arta të shëtitjeve dhe leximeve? Ditët e bukura ku rrisnin fëmijët në shtëpinë e tyre të madhe e të bukur? A do të ishin sërish të gjithë bashkë, si dikur?